Mirëmëngjesi edhe një herë për të gjithë ju që sapo jeni zgjuar dhe keni nisur ditën në Info Plus në Star Plus Televizion. Sot këtë të ftuar të ditës do ta fillojmë me një urim tepër të veçantë, gëzuar një qeshorin për të gjithë të veçlit tan, gëzuar dhe paqi gjithmonë, vetëm lumturi, harmoni e shumë dashuri mes jush. Kam të ftuar në këtë rubrik dy vajza tepër të mira, dy vajza të mrekullueshme që na kanë nderuar mbrëmje pesëmarrjen e tyre në festivalin e fëmijëve. Kam të ftuar këtë mëngjes Aislin dhe Majlis Kavaja. Mirëmëngjesi bukuroshet e mia. Mirëmëngjesi. Është shumë kënaqësi që ju kem sot të ftuara në studio dhe duke ju uruar, gëzuar një qeshorin dhe duke na ndarë së bashku eksperiencën e bukur të festivalit të fëmijëve. Aislin, do ta nisim së bashku, gëzuar një qeshorin bukuroshe. Si ishte për ty kjo eksperiencë kaq e bukur në festival? Atëherë unë kam marrë pjesë edhe herë tjera në festival, por me motrën ishte një eksperiencë komplet ndryshe. Jam kënaqur shumë, edhe si hera fundit që do të marr pjesë në festival, është një kujtim shumë i bukur si përmbysje gjithë pjesëmarrjes. Është përmbysje shumë e bukur. Është një kujtim i veçantë sepse ishte edhe motra vogël, Majlisi. Majlis, ishte emocion i madh për ty pjesëmarrja në festival si herë e parë? Po, ishte shumë emocion, sepse ka qenë edhe hera e parë dhe më pëlqej shumë. Të pëlqej pjesëmarrja, do marrësh pjesë sërish? Po. Je sigurt për këtë? Është emocion shumë i bukur. Aislin, është emocionuese dhe çdo herë që ti ke dalë, ke sjell performanca edhe më të bukura, por kjo ishte ajo çarshia mbi tort, ajo që i vendosi kapak. Duke nisur, ti ke marrë pjesë edhe je kurorzuar me disa çmime në festivale. Mund të përmendim këngën që ka marrë çmimin atë më specialin? Kënga ime në vitin e 60, pra që ishte përvjetori i festivalit mbarkombëtar. Unë kam fituar çmimin e tretë me këngën time Baresha Re dhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur edhe ajo, të gjitha pra. Por më pas kemi një pjesëmarrje në festivalin e 62? Po. Aty kam marrë pjesë me këngën Shoku Ynë, e cila është një këngë që flet për fëmijët me autizëm dhe se si ne duhet t'i afrojmë ato dhe t'i përfshim me të tjerët. Dhe e treta e vërteta është Simpa. Është Simpa. Majlis, sa e bukur është kënga Simpa, mund t'i shpjegosh pak publikut, sepse shumë të kanë ndjekur mbrëm dhe na ke emocionuar, na ke kënaqur me performancën që keni bërë, por mund t'ia tregosh ti sa e bukur është kënga Simpa? Pra, mua më pëlqy kur e niva për herë të parë. Si e përjetove kur e dëgjove për herë të parë? Ishte shumë e bukur? Po, shumë. U lidhe e ti direkt me këngën? Ishte ai emocioni që e dije që kjo këngë do ta bëj Majlisin të shkëlqej në skenën e festivalit. Është bukur të performosh me motrën, Majlis? Po, jam shumë krenare që mund të performoj me motrën time dhe vitet e tjera motra nuk do marri pjesë, por ti do t'jesh vetëm për të marrë pjesë dhe për të bërë atë shkëlqimin tënd, motra për ta mbyllur me ty, ndërsa ti për ta nisur me motrën. Është kaq bukur që keni njëra tjetrën në këtë rrugtim, në rrugtimin e bukur të muzikës. Aislin, si e ke përjetuar ti pjesën kur e dëgjove për herë të parë këngën? Kur dëgjova për herë të parë këngën, secila nga teksti im, po gjithashtu edhe i motrës, i shkonte fiks, na shkonte fiks, edhe më ka pëlqyer shumë edhe jam lidhur shumë shpejt me këngën, ka qenë një nga këngët e mia më të bukura. Është vërtet një nga këngët më të bukura, një nga këngët e tua më të bukura, po edhe një nga këngët më të bukura të këtij festivali. Jeni të përgatitura për çmime? Po. Majlis, si e vendon? Do marri kënga një çmim, çmimin e parë për shembull? Nuk i dihet. Jo, nëse marrim çmimin e dytë ose tretë. Por gjithsesi është kënaqësi që keni marrë pjesë dhe është gjithmonë shumë e bukur pjesëmarrja. Ndonjëherë nuk kanë rëndësi çmimet, sa rëndësi ka ajo çfarë mbet, dhe unë kam vënë re diçka shumë të bukur te kënga juaj, sepse fëmijët e korit, fëmijët e tjerë solistë që kanë edhe këngët e tyre dhe vinë nga të gjithë Shqipëria dhe Kosova, e këndonin kudo, nëpër shkallat e teatrit, nëpër dhomat e zhveshjes. Ishte kënga Simpa që këndohej kudo.
Është emocionuese kjo pjesë, Aislin? Po, sidomos kur solistët që janë shok të mit, këndojnë përpara me dhe kthejnë kërcimin edhe të më kjo është kënga ime edhe më bën të emocionohem shumë. Është vërtet emocionuese. Majlis, sa ko të desh të mësoje performancën? Ke bërë shumë prova në shtëpi? Po, shumë prova. Kush të ka ndihmuar më shumë për këto prova? Më ka ndihmuar pak mami Po. dhe shumë motra. Edhe shumë motra, po sepse është një ndërthurje shumë e bukur e performancës suaj. Dhe e ke aty krah, e di se ajo do të mbuloj ndoshta edhe ato gabimet e vogla. Është shpesh e shtuar për ty si më e madhja të kesh motrën tënde të vogël në skenë? Po, ajo ka përgjithësitë e veta, por gjithashtu ashtu kam edhe unë fëmijat, është bukur ta kesh motrën aty, sepse çfarë ndani e ndani bashk. Çfarë ndani e ndani bashk, thot motra, po për ty është më sigurt, ke dalë më sigurt në skenë, ndoshta ti the që nuk kam pasur emocione dhe je dukur vërtet që nuk e pasur emocione pasi e pushtove skenën me magjinë tënde. Dhe ishte kjo pak siguria motrës? Ta ofroj motra këtë siguri, këtë komoditet? Po. Është dhe vërtet, ta ofron motra këtë komoditetin që ajo do t'i mbuloj atë pjesën më të madhe të çdo gabimi ndoshta dhe Majlis del aty vetëm për të shkëlqyer. Ashtu keni bërë të dyja edhe ti Aislin, jeni artiste e lindur për skenë dhe jeni shumë të mira të dyja. Po me pjesën e fustaneve, Majlis, si kush i realizoi, si ishte ajo pjesa e përgatitjes, si i zgjollët modelin sepse ishin shumë të veçanta? Zgjollëm në kështu. Disa ditë para se të ishte shfaqja, E zgjollëm dhe fustanet. ishte një kombinim mes njëra tjetrës, detaje të vogla të fustaneve që lidheshin me njëra tjetrën. Kush i mendoi më shumë? Mami, ti, motra, si ishte ajo? I herë thame t'i blejmë këtu, ishim shumë... Po, ishit skeptik ku t'i blinit. Dhe ma vonë, gjetë me një rroba qepse. Që kujdes ajo për fustanet, sa bukur. Dhe Aislini e ka pas një pjesë me kenë lule. Me lule, me detajin me lule poshtë. Dhe zezë këtu. Unë e kam pas lule këtu nëjtë dhe... Të zezë poshtë, sa bukur. Një ndërthurje shumë e bukur. Aislin, është të vështirë pjesa përgatitjes para festivalit, performanca, fustanet, luku, pasi janë shumë detaje që plotësojnë njëri tjetrin për të shkëlqyer në skenë. Kjo javën para festivalit, ne gjithmonë bëm gjithë javën prova, është një javë shumë e lodhshme, por e mbushur plot të mirat e saj. Ka ato që të lodhin, por kur je në skenë i harron të gjitha edhe thua ja ka vlejtur. Ja ka vlejtur. Aislin, është ajo magjia e skenës së teatrit Migjeni që të pushton, sepse shumë artistë edhe ato nga artistët më të mëdhenj thonë që skena e teatrit Migjeni është shumë unike. Sepse ti ke performuar edhe në skena të tjera, je nderuar me çmim të parë edhe në Kosovë, në një nga festivalet e fëmijëve mbarkombëtar atje, por a ka veçuri skena e këtij teatri, siç të gjithë thonë edhe për ty? Po, sepse aty kanë performuar shumë artista të mëdhenj, të cilët janë idhujt e mi, sidomos shkodran dhe shqiptar shumë të njohur, dhe jam shumë mirënjohëse që të marrë pjesë dhe të performoj në këtë skenë. Nëse flasim për pjesën e këngës, kush e shkroi këtë këngë, Aislin? Këngën e ka shkruar dhe gjithashtu kompozuar Naim Krasniqi, maestra e jon. Që e përshëndesim shumë këtë mëngjes, Naim Krasniqin. Ai është kujdesur për këngën. Ju e keni zgjedhur vetë kompozitorin apo ishte një ofrim i kompozitorit drejt jush? Ai na ka parë ne duke kënduar online në rrjetet sociale edhe ka ofruar që të shkruaj këngën, edhe ne kemi pritur me shumë dashurisë dhe na ka gëzuar shumë ky lajm. Këngën edhe idenë e ka pasur të gjithën ai, edhe jam gëzuar shumë, gjithashtu kur kam dëgjuar sa shumë na shkon kënga, sikur të na njohë. Vërtet ju shkon shumë, është sikur t'ju jetë njohur dhe e ka shkruar për ju, po sidomos pjesa e Majlisit, ku thuhet jam lezdrakja babit. Majlis, të përshtatet shumë kënga? Po, më përshtatet shumë, se
Fjalë për fjalë është si ta ketë shkruar për ju. Është vërtet kaq e bukur kënga dhe është kaq brenda jush, është sikur t'ju ketë njohur dhe të ketë dashur të përshkruaj pak atë llastimin e vogël të Majlisit dhe atë karakterin kaq të bukur dhe stoik të Aislit. Si mendon ti, Majlis? Unë mendoj ashtu, se është si me kenë personality a Aislinit dhe personality a ime. Majlis, ti dëshiron të bësh këngëtare kur të rritesh? Po. Nuk ke asnjë dëshirë tjetër përveç se të bësh këngëtare. Po dëshira jote për doktoresh? Nuk di, kam ndryshuar mendjen. E ke ndryshuar mendje. Ndoshta bëri konkurrimi në këtë festival të ndryshosh pak mendje që të bëhesh këngëtare? Ndonjëherë edhe po. Ndonjëherë edhe po. Po për ty, Aislin? Për mua, kënga dhe muzika kanë qenë gjithnjë ëndra ime. Jam gjitur në skenën e teatrit Migjeni që në moshën 5 vjeç dhe kam performuar aty live për herë të parë, edhe që atëherë kam thënë që kjo është fusha ime dhe këtë do bëj. Kjo është fusha jote dhe vërtet të shkon shumë dhe ti shkëlqen në skenën. Kudo në çdo skenë që ngjitesh, vërtet shkëlqeni të dyja edhe së bashku, por edhe kur këndoni pa njëra tjetrën, shkëlqeni gjithmonë dhe kështu ju uroj të shkëlqeni në çdo skenë që të ngjiteni. Në çfarë shkolle janë vajzat e bukura që janë në këtë mëngjes në emision? Mund të flasim pak për shkollën, Majlis? Në çfarë klase je ti? Unë jam në klasën e dytë. Dhe Në shkollën Ismail Qemali. Dhe Me cilën mësuese bën mësim, Majlis? unë bëj me Dhuratën Gjyrezin dhe falenderoj shumë për suportin që më ka bërë. Ka qenë një mbështetje shumë e madhe mësuesja dhe patjetër e falenderojmë shumë mësuese Dhurata Gjyrezin. Po për Aislin. Si që tha Majlisi, ne jemi në shkollën Ismail Qemali, e cila gjithë shkolla na ka dhënë një suport shumë të madh në këtë javën e festivalit. Gjithashtu drejtoresha, nxënësit dhe mësueset, të cilët ne i falenderojmë shumë, edhe mësuesen time, Majlinda Beqin, për pjesë që ishte aty për të më parë dhe për të më suportuar. Shumë faleminderit. Mësueset ishin aty dhe ju kanë suportuar, ju kanë mbështetur, ndoshta edhe pjesa e tjetër e mbështetjes shumë e madhe që është në momentin kur ju duhet të shkëputeni nga mësimi, të keni prova, sepse festivali është edhe mundim e sakrificë dhe jo vetëm ajo pjesa argëtuese shumë e madhe që ka festivali dhe eksperienca e bukur që merrni, por edhe pak shkëputje nga mësimet që duhet gjithmonë mbështetja e mësuesve. Prandaj ne falenderojmë shumë mësueset e Majlis dhe këtë mëngjes. Si shkon me shkollë, Majlis? Si është Majlisi në shkollë? Është ajo vajza e shkëlqyeshme siç është në skenë? Po. Është gjithmonë e shkëlqyeshme. Në çdo hap që ndjek. Po. Në mësime, në sporte. Majlisi është kudo ajo vajza e vogël perfekte që di të bëjë çdo gjë. Janë krenar prindrit për ty? Po, janë shumë krenar për të dyja dhe kanë marrë një emocion kur Një emocion të jashtëzakonshëm. Po. Të dy ishin shumë të emocionuar dhe janë ato mbështetje juaj më e madhe, Aislin? Po, ato janë mbështetja jonë më e madhe. Gjithë ato jam shumë e gëzuar që t'i kem dhe thjesht dua t'i bëj krenare me gjithë ato që kam dhe t'ja shpërblej gjithë ato që kam bërë për mua dhe për motrën time. Cili nga ato është mbështetja më e madhe që ju keni? Unë e di që babai është ai që kujdeset për çdo detaj, si për këngën, si për rrugtimin tuaj, si për performancën që ju do bëni, bile edhe ndoshta duke parë ato detajet edhe më të vogla, nuk e di, të flokëve, është ai gjithmonë suporti jot kryesor, Aislin? Po, babi është ai. Dhe gjithmonë do që unë t'jem sa të tregoj anën time më të mirë në skenë dhe është ai që më ka shtyrë që të marr pjesë në këtë fushë dhe jam shumë falenderuese që ka bërë kështu sepse kjo është një nga ëndrat e mia më të mëdha dhe kështu. E falenderojmë shumë edhe babin këtë mëngjes, Majson Kavajon, e përshëndesim shumë. Është një nga fotografët më të mirë të Shkodrës dhe Shqipërisë, fotograf dhe kameraman. Majsoni kujdeset sepse është detajist për çdo gjë dhe kujdeset edhe për detajet e performancës, e këngës, e çdo gjë që ka lidhje me vajzat e tyre. Po, Mami Linda. Mund të flasim pak për Mami Lindën? Ishin mbushur syt me lot mbrëm gjatë performancës tuaj dhe dridhe e tëra, nuk e di si e mbante veten. Të emocionon edhe ty këtë detaj? Sepse edhe ti e përmend, ato mbushën me emocione.
Unë jam mbushur me emocione, sepse kam një suport shumë të fort nga mami, dhe më thet, jo, mos ke problem për këtë, jo, mos ke problem për këtë. Kujdeset ajo që çdo gjë të shkojë mirë. Ti nuk duhet të kesh problem për asgjë, vetëm të jesh e qetë dhe të performosh. Dhe kjo është ndihmë shumë e madhe. Do ta falenderojmë edhe mamin, sepse mami është një gazetare e njohur që Shkodra e do shumë dhe njihet. Mund ta falenderosh ti apo ta falenderoj unë? E falenderojmë. Po shpirt. E falenderojmë edhe mamin tim, Linda Kavajen. Një puthje këtë mëngjes për mamin dhe një përqafim të fort për të dy, që kujdesen për çdo detaj dhe çdo gjë t'ju shkoj kaq bukur këtyre vajzave bukuroshe që ne kemi këtë mëngjes në studio. Si pritet performanca sonte, nata finale, emocionet, Aislin? Emocionet janë shumë të mëdha, sepse edhe nata finale tu do të tregojmë versionin tonë më të mirë dhe të japim gjithë atë që kemi, ta japim në skenë. Dhe shpresoj që gjithçka të shkojë mirë dhe nuk i dihet. Presim edhe çmimet, patjetër. Po për ty, ka më shumë emocione se nata mbrëmshme apo i kemi hedhur pas të gjitha emocionet? I kemi hedhur pas të gjitha emocionet. Dhe tani mezi po presim për çmimet. Po. Mezi po presim për çmimet, por e rëndësishme është që ta shijoni në maksimum, ashtu siç edhe e keni shijuar. Ai mund të flasim pak për këtë eksperiencë, jo vetëm për pjesën e këndimit, por dhe pjesën tjetër, ju keni zhvilluar aktivitete, keni pasur momente të rëndësishme së bashku me solistët dhe me korin. Sa është rëndësishme për ty, sa për pjesën tënde sociale, sa mund të lidhesh dhe të njohësh njerëz të rinj? Në këtë festival kam njohur shumë njerëz të ri, pra fëmijë të ri të cilët do këndojnë në festival dhe kam bërë shumë miq të mirë. Gjithashtu shumë, siç the edhe ti, është shumë e rëndësishme për jetën time sociale, gjithashtu të ma hek pak mendjen nga festivali dhe performanca, të cila më qetëson pak të kaloj një kohë të mirë me shokët dhe shoqet e mia. Është shumë bukur. Majlis, nëse do të flasim pak për mbështetjen tënde, mbrëm salla ishte mbushur plot me njerëz që bërtisnin Majlis për të dhënë atë kurajon. Kush nga njerëzit e tu ishte i pranishëm mbrëm aty? Unë Të shkuan sot në një moment, në një vend që ti prisje të shikoja atë njeri në skenë dhe të t'jepte atë emocionin e madh dhe patjetër që të shkarkoj emocionet dhe ti të këndoje sa më bukur. Po, unë kam parë mamin. Mamin e para, patjetër. Krejt mbushur me lot. Ishte mbushur syt me lot. Dhe ishte të grillë kështu se nuk di si e mante emocionin brenda saj, por e pashtu ishi kështu. Duke fshirë lotët. Ishin pra sytë e mamit me lot, ato që ju dhanë edhe më shumë forcë, Aislin? Po, kam parë edhe shumë pjesëtarë të tjerë të familjes dhe jam shumë falenderuese që ishin aty për të na parë dhe ishin aty që ndoshta të ne hekin pak edhe emocionet, sepse duke parë njerëzit tuaj aty për të suportuar ty, ndoshta edhe ikën pak emocionet. Sepse e di gjithmonë që ato i ke krah dhe çfarë do, edhe nëse ka ndonjë gabim apo defekt të vogël, ato janë aty për t'ju mbështetur dhe janë gjithmonë krajush dhe më besoni që i keni bërë shumë krenar. Edhe është krenari, edhe për mua që jam tezja e dy vajzave kaq të mrekullueshme, është vërtet krenari dhe nuk ka emocion për mendimin tim më të madh se t'ju shikosh ju, tek shkëlqeni në atë skenë, tek performoni kaq bukur, tek këndoni mrekullisht mirë dhe sikur të jeni lindur e rritur aty dhe nuk keni asnjë lloj pengese, asnjë lloj problemi, asnjë lloj emocioni, por thjesht shkëlqeni. Faleminderit. Aislin, për ta mbyllur, a mund të bëjmë një thirrje për këtë një qeshor, për të gjithë fëmijët, të ndjekin ëndrat e tyre, të jenë sa më pranë njëri tjetrin dhe ta duan e ta mbështesin njëri tjetrin? Shpresoj që të kaloni një qeshor shumë të bukur, të jetë fillimi një vere sa më të bukur për ju, dhe fëmijët që don të ndjekin të njëjtën ëndër siç ndjek unë, ta filloni se sa më të vegjël aq më mirë do shkoj dhe ju uroj të gjithë suksese dhe t'ju pret sa më mirë dhe ju dua shumë. Aislin, ti ke lindur për skenat e mëdha dhe ne të urojmë gjithmonë që të kesh vetëm suksese dhe kjo intervistë të jetë edhe pas disa vitesh bashkë me mua dhe me motrën ku Aislin ka performuar në skenat më të mëdha të botës. Majlis, nga ti një thirrje këtë mëngjes për të vegjëlit?
gëzuar një qershorin dhe ndjekni ëndrat e tuaja ku të shkon zemra jote. O zemër, jeni shumë të mira të dyja, ju falenderoj shumë që keni ardhur këtë mëngjes dhe keni kaluar e keni nisur me mua ditën e 1 qershorit dhe në studion e Info Plus në Star Plus Televizion dhe ju uroj një qershor sa më të bukur dhe një jetë të mbushur me suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe të gjithëve ju që keni qëndruar me ne deri në këto momente. Takimi radhës së bashku nesër.